Impianti fotovoltaik në digën e Qyrsaqit është investimi i parë që po realizon KSHA në sektorin e energjisë diellore. Këtë e kishte deklaruar edhe drejtori i atëhershëm i KSH-it Benet Beci në një takim në Shkodër. Impianti fotovoltaik i ndërtuar në vallin e Vlerës dhe impianti fotovoltaik në digën e Vallëzisë. Është hera e parë që KSH-i bën një investim në rritjen e kapacitetit të prodhuesit të saj, që janë këto dy impianti fotovoltaike. Në funksion të strategjisë të diversifikimit. Ky do të jetë projekti i parë në Shqipëri ku një impiant fotovoltaik instalohet mbi sipërfaqen e një dige. Prodhimi i impiantit fotovoltaik do të kombinohet me prodhimin e hidrocentralit, duke rritur kështu përfitueshmërinë ekonomike të projektit. Qëllimi është diversifikimi i burimeve gjeneruese të energjisë elektrike nga burimet e rinovueshme të saj dhe rritja e sigurisë të furnizimit të vendit me energji elektrike. Ky impiant fotovoltaik, i pari i këtij lloji, do të prodhojë energji elektrike nga energjia diellore për furnizimin e konsumatorëve.